Zoti Mërtiri, ishte i pritshëm për ju ky rezultat të humbiste kandidati koalicionit Bashk Fitojmë, dhe të fitonte ai Parti Socialiste? Që do mbiste ishte i pritshëm, por nuk kishte e pritshme kaq i thellë rezultati. Përse? Është një rezultat Përse jo ka thjesht ndodhur? humbje e thellë, por është dramatik. Do të thotë është një rezultat për mua tregon që opozita po shkon drejt shkërmoqjes. Do të thonë bëhet fjalë për një bastion, se nuk bëhet fjalë për një qytet çfarë do apo për një zonë X, që është çfarë do, pra, është bëhet fjalë për një prej bastioneve më të rëndësishme të djathtës. Të humbësh dhe të humbësh me rezultat kaq të thellë, të marrësh gati gjysmën e votave të pra të kandidatit të qeverisë në ditën më të vështirë që ka ndonjëherë, që ka pasur ndonjëherë në një qeveri në lidhje me besueshmërinë publike, bëhet fjalë për një besueshmëri, pra, për një qeveri e cila një pjesë mirë ministrave tashmë i kanë burg për korrupsion, dhe përveç kësaj i kanë dalë skandale siç ishte ai me Goni Gali, cilët janë të tmerrshme, të mjaftueshme për rrëzimin e çdo qeveri në çdo vend botës, edhe këtu tek ne. Po Po pse nuk nuk ishte reflektohet në kushtet votë kjo, ku zoti jemi tani. Mërtiri? Më fal? Pse nuk reflektohet kjo në votë? Sepse qeveria ka përpall një opozitë akoma më të kalbër, akoma më problematike dhe akoma më të pabesueshme.